Pas dënetimet për zbardhjen e skandalit në QSOTO ku një minore ngacmohet seksualisht në ambientet e urgjencës nga bashkëmoshatarët e saj. Policia ka vënë në prang nga 3 persona dhe ka shpallur në kërkim 2 të tjerë. Ngjarja ka ndodhur në prill të vitit 2014, por u mësua vetëm pak ditë më parë kur videoja amatore me skena erotike u publikua në YouTube e më pas qarkulloi në media. Sot policia ka vendosur në prang nga 2 18 vjeçar shok të vajzës minorene, me cilën u abuzua teksa ishte në gjendje të pavetëdijshme në urgjencë. Policia përmes një komunikate për mediat bën të ditur se të arrestuarit janë Albi Boçaj dhe Patrik Kaçaj, të cilët akuzohen për moskallëzim krimi. Dy të rinjt kanë qenë në dijenin e ngjarjes, por nuk kanë treguar. Po kështu një ditë më parë u arrestua Evarist Pasha, që shihet në këtë foto, i cili ka parë skenën e turpshme dhe është bërë pjesë duke ndjekur batutat e të rinjve që abuzojnë me shoqen e tyre në urgjencën e QSOTO-s. Evarist Pasha është sekseri një agjencie funeralesh dhe gjendej aty rastësisht, pra nuk ishte njohje të mëparshme me adoleshentët. Pritet që të martën këta 3 shteta së dalin përpara gjykatës. Po kështu gjatë ditës së sotme janë shpallur në kërkim edhe 2 persona të tjerë. Njëri prej tyre i identifikuar si D. Lamaj, të 18 vjeçar. Sipas burimeve nga policia, Lamaj dhe Bushaj dyshohet se kishin dijeni për ngjarjen. Në muajin prill të vitit 2014, një grup të rinjsh, nxënës të gjimnazit Petronini Luarasi në Tiranë, kanë qenë në një lokal nate ku pas së konsumimit me teprit alkoolit kanë përfunduar në urgjencën e qendrës spitalore universitare Tiranë. 17 vjeçaria XK është shtruar në urgjencë ku ka qëndruar për disa orë në efektin e qetësuesve. Në një moment kur personeli mjekësor nuk gjende në dhomë, dy shokët e saj kanë abuzuar seksualisht me të. Njëri prej tyre ka xhiruar në celular këtë moment duke thënë madje se ndodhemi në QSOTO. Policia ka identifikuar tashmë 2 personat që kanë abuzuar me vajzën e mitur duke zbuluar dhe prekur pjesët intime të saj dhe pritet vënë nën pranga e tyre. 17 vjeçaria e identifikuar nga policia dhe e pyetur për ngjarjen ka deklaruar se pasi i ka dalë pia në ambientet e urgjencës, ka parë të rinë pranë krevatit, por nuk kujtojnë se çfarë veprimesh kanë kryer me të. Po ashtu e reja pasi është njohur me videon dhe ka deklaruar për policinë se bashkëmoshatarët e saj duhet të dënohen sipas ligjeve për veprimet e turpshme. Për sa i përket 25 vjeçarit Evarist Pasha, personi i parë i arrestuar për ngjarjen, policia ka sqaruar se ai nuk ishte njohje me të rinjt, por ka rastisur në ambientet e urgjencës pasi prej kohësh ai punonte aty si sekser funeralesh. Evaristi ka pranuar përfshirjen e tij në video duke dëshmuar për Blu të Tiranës se gjithçka është kryer në muajin prill kur të rinjt janë paraqitur në urgjencë.